Shkolla Muzikës në Shkodër Prenk Jakova ka sjellë një koncert vokal instrumental në kuadër të 60 vjetorit të operas së parë shqiptare Mrika dhe 50 vjetorit të operas Skenderbeu, që mbajnë autorsinë e kompozitorit të madh Prenk Jakova, emër të cilin mban edhe shkolla në fjalë. Nxënësit sollën disa pjesë të këtyre dy operave të njohura. Nuk është atmosfera para 60 viteve, 50 viteve, ku I qëtanë Shkodër e mobilizume për të dy vepra shumë të mëdha, sidomos për Mrikën, se Skenderbeu është vunë në Tiranë. Është 60 vjetori operës Mrika dhe 50 vjetori operës Skenderbeu. Dy vepra mallore të kompozitorit Prenk Jakova. Ne jenë mundu të paraqesim në mënyrë modeste sot, të angazhu formacionin e harçeve, bandën filmore Lek Gjergji, tri klasat e kantos që të shpërfati këtë në shkollë muzikës, Pra nga një mësus kantor, kena mërrit me pas tërë mësusa kantor, ku janë mësusa dëpëtus dhe nxënësit e tyre. 60 vite pas operas Mrika, apo 50 vite pas operas Skenderbeu në Shkodër, nuk kam më vepra të tilla të cilat kanë lënë shenjë në historinë e kulturës shqiptare, ndërsa drejtori Kaftalli, njëkohësisht një violinist I njohur, ndjen keqardhje. Normalisht vjen keq, ndoshta janë e falë, ndoshta epidemive që kalon në Shqipnia, që ka shumë vite që kena REALE të specialistëve më të mirë në gjitha fushat, kjo vërehet edhe te fusha artistike, përveç një pjesë që dalin pensionet, po pjesa tjetër, edhe pse specializohet në Shqipni, kërkojnë një të armë më të mirë jashtë kufive të Shqipnisë. Pavarësisht problemeve edhe në art dhe muzikë, nxënësit e shkollës Prenk Jakova janë premtues për të ardhmen. Mendoj që po, sepse me pas tre formacione stabil sot shkolla muzikës, ka korin Luk Kaqaj, ka bandën Lek Gjergji, ka dhe formacionin e harqeve, dhe në një moment të bashkohen dhe bat një orkese simfonike, unë thamë që nuk është karet pak, është shumë domethënëse. Pjesët dërmuse janë nxënësit që I depotojmë, normalisht kanë krahë mësuesit e tyre, po janë nxënësit që I depotojmë dhe në çdo vit e shohim që shkolla furnizohet me fëmijë talentum. Koncerti vokal instrumental I shkollës Prenk Jakova solli 10 pjesë në total nga opera Mrika dhe opera Skenderbeu, kjo le si një sinjal për të mos haruar të kaluarën e pasur artistike të emrave të mëdhenj shkodran të cilët janë piknisja kulturës shqiptare.